Është shumë e rëndësishme të kuptojmë her pas here trupin ton, lëkurën ton që është organi më i madh i trupit në fakt dhe të kuptojmë diferencën midis lythave, midis papilomave, midis nishaneve, sidomos të dy të fundit, se lythat janë komplet tjetër gjë, po mund edhe t'i prekim gjatë bisedës. Është dileme e madhe, njerëzit edhe nuk e kuptojnë mirë nëse... Diferencën? Jo, nuk e kuptojnë nëse kjo papiloma është e njëjta gjë me nishanin, ku ndryshojnë, cilat janë rrisjet që mund të hasin, mund të kenë në vete, dhe prandaj sot në studio kemi Amar Dacenkon, dermatologë, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe, dashur. Faleminderit. Edhe për ne shumë. Kënaqësi e madhe. Ne vu me shpatulla pas murit. Jashtë kamerave. Jashtë kamerave filluami tregon një sham, po shikoj po kjo këtu po çfarë është, po gjithsesi për ato që janë duke na ndihmuar. Është mësuar, është mësuar ka kohë të bën këtë punë me të gjithë njerëzit që i vijnë. Dhe në fakt thet edhe si sëmundje për vetë mjekun. Që kur takohet, ndeshet me njerëz në rrugë, ka shumë manin për të fiksuar, pra jo detyrimisht të për të ndjekur dhe bisedën, po të fiksoj detaj që lidhen me lëkurën. Ti ne na pe nga nishanet, jo nga sytë. Edhe nga lëkura. Nga lëkura. Se si, pra ta që janë duke na ndjekur, le të fillojmë fillimisht të shpjegojmë pak se çfarë është papiloma dhe çfarë është nishani, ku janë njësoj, ku ndryshojnë, a janë njëta gjë në fund të ditës? Atëherë, nishanet që nuk ka njëri pa nishane, janë element solitar ose dhe multipël të shumët në numër, por përgjithsisht nuk ka njëri me një nishan, me një nishan po. Pra pritet një më shumë, të pigmentuar, si pasoj e grumbullimit të melanociteve në nivel të lëkurës. Por në shtresat të ndryshme të lëkurës, duke filluar që nga shtresa e mesme, derma dhe epiderma, shtresa e sipërme. Okay. Dhe kjo pas e përcakton edhe mërtimin ose klasifikimin e nishanit. Pra kemi ato të sheshtët apo nishanet e ngritur, kryesisht të sheshtët janë të pigmentuar dhe në përgjithsi njerëzit i neglizhojnë dhe i shikojnë si të parëndësishëm. Si pjesë e njeriut, pjesë e lëkurës. Po, i shikojnë thjesht një pigmentim që qëndron në lëkurë. Këto janë nishanet si përfajsor, pra të ndodhur që e marrin originën nga epiderma, aty ku janë dhe melanocitet që japin ngjyrë lëkurës. Dhe janë në fakt nishanet që mund të ndryshojnë lehtësisht nga ekspozim në diell. Kemi dhe ato nishanet që originojnë nga shtresa e mesme e lëkurës, derma, dhe në përgjithësi janë ato nishanet e ngritur me një ngjyrë pak mishtore, si në rozë, në njëherë mund të jenë dhe të pigmentuar lehtësisht. Kurse papilomat janë një nozologji më vete, totalisht beninje, edhe nishanet do t'i konsiderojmë benin, deri në një moment të caktuar, por papilomat konsiderojmë beninje janë thjesht formacione që vinë, originojnë, zjatime të lëkurës, kanë dhe një këmbës, dhe që përbohen nga një indë fibrotik, themine, fibroz, ka dhe pjesën e lëkurës. Shpeshherë fibromat kanë lokalizimet tipike në vëndet e palave të trupit, si që është qafa, si që janë sjetullat, pjesa e poshtë gjinjve, zonat inguinale, rëzkofshët. Pra nuk dalin kudo? Jo, jo. Ndërkohë që nishanet janë të kudo ndodhur në trup, në lëkurë, dhe në mukoza. Ajo është nishan. Jo që shikojmë në ekran. Është nishan. Është nishan, nuk është papilom. Jo, është nishan. Papiloma as nuk është as lyth. Dhe madje unë do thoja që ajo është një nishan dermal. Duket që ka një relief, pra makroskopikisht me syrin e lirë si mjek, unë bëj një interpretim. Ka një relief të ngritur, pra nuk është një strukturë e sheshtë. Është vërtet që ka një diferencë të ngjyrave, ka më shumë se një ngjyrë, se ka pjesën pak më të errët dhe pjesën kafe të lehtë në bezh. Por në përgjithësi nishanet dermale janë konsiderohen si nishanet më beninje. Pra nishanet që nuk para bëjnë tranzicion, ndryshime, mund të rriten, pa tjetër, nishanet rriten. Po? Dhe njerëzit kanë këtë frikën që pse më shritur kjo nishan? Po, pa tjetër se ka ecën me rritin fiziologike dhe nishani. Rritet personi, rritet dhe nishan, deri në një moshë të caktuar. Deri në një moshë të caktuar. Cila është ajo moshë? Atëherë, për mjekun dermatolog, kontrolli i nishanit nuk bëhet vetëm me syrin e lirë, po bëhet dhe me një aparat dermatoskopie, që mund të jetë një instrumentore apo edhe format e kompjuterizuara. Kjo e ndihmon mjekun që të bëjë vlerësimin e karakteristikave të pigmentimit apo edhe të elementëve të tjerë, kritereve dermatoskopike, për të vlerësuar llojin e nishanit dhe ndryshimet që nëse është ndjekur dhe është monitoruar ndër vite nga i njëjti mjek, për të përcaktuar ndryshimet e tij.
Ne flasim për rritje të nishaneve, sepse kemi, le themi, kriterë tona të rritje së një nishane. A një pigmentim, i cili mund tjetë tamam si pikat e shiut në periferi të nishanit, që duket vetëm e dermatoskop. Nëse paraqitet në një pacient në moshë të re, 15 vjeç, apo dhe fëmi, apo dhe një 30 vjeçar, ne themi, okej, okay, është një nishan rritje, sepse dhe një 30 vjeçar vazhdon, rritet. Do rritet akoma, por në qoftë të se, do ndeshemi me një nishan të tillë, ku kjo rritje periferike haste tek një pacient në të 70-at apo në të 80-at, dhe ndërko gjithë nishanet e tjera kanë qënë stabil, janë frenuar aty, atëre këtu kemi një alarm. Këtu po të regojmë të kujdesshëm, është e pamundur që në një mosh të tillë, pra mosha e tretë, ne të vijoj rritja. Tu ndërpritet rritja fiziologike dhe ai nishan me shumë gjasa do të bëjë një rritje anormale. Ah, okay. Këto janë papilomat? Këto janë papilomat, okay. Pikrisht. Zohemi, pra shikon Kalbani. Edhe me ngjyrë dhe pa ngjyrë. Mund të jenë, trajtohen lehtësisht. Nuk janë kaq të rrezikshme papilomat. Jo, nuk janë fare të rrezikshme. Ndonjëherë terminologjia të bën edhe të konfundon. Dhe kur thua papilom, duket sikur është diçka. Kur thua papilom, kur thua benjin, kur thua fibroze, i bie alarmi neve. Është krejt normale që njerëzit të cilët nuk e kanë informacionin e duhur të alarmohen. Patjetër, shumë e drejtë. Edhe pse është e rëndësishme që pacienti kur referon një shqetësim të tillë, do duhet të kontaktoj mjekun. Pra të bëj diferenca. Nëse jemi përballë një nishani, jemi përballë një fibrome në gjuhën mjekësore apo akrokordone apo skin tag, zgjatime me atë këmbëzën. Po, me këmbëzën. Që mund të jetë pedunkul i vogël apo edhe me bazë më të gjerë. Dhe pastaj të vendoset trajtimi, edhe pse mund t'i lësh lehtësisht aty ku janë. Pra, është një zgjedhje dhe e pacientit. Më tepër është vizuale, është një problem vizual, sesa është një problem shëndetësor. Më kapen në një pikë e cila është, kam përshtypjen, në sëmundja, në thonjza më e madhe e popullatës shqiptare të pa informuar, kur vjen puna tek pjesa e nishanave. Lëre mos e prek, thonë. Mos e ngacmo se s'ka gjë. Sa e vërtet është kjo? Po, kjo është një mit i gabuar. Dhe ne vazhdojmë ende mi sot ende kemi ballafaqohemi me të tillë pacient. E para ekziston mundësia e frikës për të kontrolluar nishanin. Pra për të ardhur te doktori dhe për të bërë një kontroll rutin. Rutin, po. E dyta, në momentin që mjeku i referon pacientit heqjen e nishanit, atëherë kur duhet, pra kur është një indikacion për heqje. Vërem që ende sot ekziston frika për të realizuar, për të zbatuar këtë porosi të mjekut.